Shumë faleminderit që që na e bashkuar, edhe faleminderit për mbështetjen që i ke dhënë studentëve deri tani dhe edhe për faktin që i ke evidentuar gjithë studentët pjesëmarrës. Është shumë kënaqësi që ne së bashku të punojmë prapë për edicionin e tretë të formatit të debatit. Unë quhem Megi Ruka, edhe punoj pranë zyrës rajonale për bashkëpunim rinor. Jam detyruar pranë departamentit të komunikimit momentalisht, po merrem dhe me implementimin e projekteve. Është hera e tretë për mua që jam pjesë e skuadrës së debatit edhe si gjyqtare apo dhe si mentore. Po gjithashtu kam një eksperiencë të vjetër si një ish studente debatuese, kështu që shumë kënaqësi që edhe shoh njëkohësisht interesin e studentëve që çdo vit vjen dhe rritet për t'u bashkuar skuadrave të debatit. Bashkë me mua është kolegu im Dajan Fani. Do ja kaloj fjalën pas pak për të prezantuar, po do doja që mbas fjalës së Dajanit të gjithë ju si studentë të merrni fjalën të prezantoheshit edhe të na thoni çfarë studioni, çfarë background i keni dhe nëse keni eksperjenca të mëparshme si debatues ose jo. Kështu që fjala për Dajanin fillimisht dhe ju falenderoj. Përshëndetje të gjithëve. Shpresoj të dëgjojmë në rregull. Faleminderit shumë që keni harxhuar kohë nga dita juaj që t'jeni pjesëmarrës në këtë trenim. Unë jam Dajan Fani, kam një experience disa vjetore në debat, kam bërë shkollën në Kanada, ku gjithashtu kam banuar prej kohësh, aty jam marrë tek qark universitar, kam filluar si debatuesi thjesht, jam bërë trajnues dhe më pas gjyqtar gjithashtu. Është shumë interesante, ky është edicioni i dytë ku marr pjesë, pra nuk kam marrë pjesë në edicionin e parë, patjetër. Por më zhdukur shumë interesante, kam patur mundësinë të trajnoj, të gjykoj debatues dhe zhvillimi, do të thënë ka qenë shumë interesante, shumë kam pasur të mund shumë zhvillim të mëtejshëm. Kështu që shpresoj që të ju ndihmoj këtë trajnimi që po bëjmë dhe shpresoj të shikoj të zhvilloheni sa më shumë sa më tepër si debatues. Shumë faleminderit, po e lë fjalën në vazhdim studentëve, besoj se Megi. Zysha nuk pëse se ka nevoj që të prezentojt, studentet janë familjar me të mendoj, kështu që, po nëse do në të amërë një fjallën, jeni më mërpritur. Përshëndetit, tani unë njife me gjithë studentët, pak të në komunikimin online e kemi bërë, kishim një dëshirë për të takuar para vitit të ri, por e lam bas vitit të ri dhe tani jemi pak shu me frikë, do më thënë, po ndoshta ta bëjmë online dhe këtë takimin, me sa duket. Shof që këtu një pjesë i kam dhe studentët dhe në auditoret, kur unë japë mësim aktualisht, për shumë unë Josefinën, Klajtin, Jacqueline-ën, janë student që unë i kam në auditor. Dhe qëfar të ju themë, shpresoj që kemi bërë zgjedhjen më të mirë, student shumë të mirë, dhe të motivuar për të marrë pjesë në aktivitetet tjela, dhe shpresoj që ta të regojnë vetën, por gjithsesi, kjo është një eksperiencë shumë bukur, të paktën referuar dhe eksperiencave nga studentët e më parëshëm, ata kanë ju janë hapur disa dritare, dhe kanë pas mundësi që të gjejnë vetën në disa situata, në disa punë të reja, të cilat nuk i kishin menduar, qoftë edhe nga shkrim blog, ai blogu që ne bëjmë, domethënë, ka goxha vlera. Unë pash që paktën shkrimi im blog më ishte cituar në një punim në Kosovë dhe me të drejtën u ndjeva mirë. E njëjta gjë vlen edhe për studentët, ata njihen nga publiku në përgjithësi. Dhe tani nuk e di, duhet i caktoj unë atë po fitoj të parë. Mund të japun fjalën. Dakor, Josefina, lutem, bëj prezantimin tënd. Mos gaboj, Marlin ka qenë një nga studentët që keni patur edicionin e kaluar, apo jam unë gabim? Për shembull, Marlin, unë kam angazhuar me disa aktivitete rinore që kemi pasur me Raikon. Edhe ka pas disa eksperienca shumë interesante. Edhe Marina, po që është nga fakultet tjetër, që është tani me Sai Devin, është edhe ajo një nga këto studentë, kështu që po. Dhe janë studentë në fakt që i kanë dhënë shumë aktivitetit, kanë qënë shumë aktiv dhe me dëshirë, se dhe një ndër elementet që nuk duhet mungoj, është ai pasioni madh për të debatuar dhe për dhënë më të mirën, dhe kur jep më të mirën, edhe merë më të mirën, në një mënyrë ose në një tjetër.
Dhe Marlini besoj do jetë pjesë edhe edhe e trupës që në do na gjykoj, besoj unë. Se megjithatë do ta shikojmë. Mirë, Josefina. Të japim fjalën Josefinës? Po. Po. Atëherë unë quhem Josefina Shkampi, studente vitit të tretë bachelor në programin e integruar master i shkenca në drejtësi. E kam parë me shumë interes pjesëmarrjen në debat, prandaj zgjolla të marr pjesë dhe ju gjithashtu profesori Shpëtrina dhe zgjolli të jenë pjesë, ndaj e falenderoj shumë. Lidhur me organizimet të marr pjesë në disa organizata jaftim brushë, cilat kanë dhënë mundësi me kanë ma zhvillume dhe ma thanë. Jam edhe vullnetare të disa organizata dhe ju falim njerës. Falinderit Josefina, ne të urojm shumë suksese me iniciativën e debatit, po ja kaloj Klajdit e fjalën duke qenë se është i radhës në ekranin tim. Okej, në rregull. Përshëndetje, quhem Klajdi Tozaj, student në Fakultetin e Juridikut në Universitetin e Tiranës, viti 3 si sistem integruar. Për mua është herë parë që marr pjesë në këtë veprimtari, është kënaqësi e madhe dhe po ashtu e shikoj me shumë dobi në atë që unë pretendoj të zhvillojmë në të nesërmen. Ka marrë pjesë në trajnime të mëparshme, në të folurit në publik, në të qenurit e një lideri, një lideri europian me dëshira, po ashtu dhe me cilësit për të qenë i tillë. Po ashtu jam duke u angazhuar në disa organizata në lidhje me zhvillimin për të qenurit po ashtu një qytetar më i denjë edhe për t'i dhënë po ashtu edhe komunitetit dhe jetës sociale atë çfarë mund të mësoj edhe të punoj. Faleminderit. Shumë faleminderit, me sa duket agenda jote që ka shumë angazhuar, kështu që faleminderit që ke gjetur kohën në bashkëshortë dhe ne. Jo, kënaqësi për mua. Po ja kaloj fjalën Jacqueline-s. Përshëndetje, unë jam Jacqueline Meçan, jam gjithashtu studente në vitin e tretë në programin e integruar në Fakultetin e Drejtësisë. Për mua është kënaqësi shumë e madhe që jam pjesë e këtij projekti, mund të them edhe e këtij debati. Jo vetëm për të sigurisht për të njohur individ të rinë cilët kanë një prirje dhe një, ndoshta një këndvështrim ndryshe nga jo si që shohim ne sfidat e teknologjisë, por edhe sfidat e tjera me cilat po përballet bota sot. Unë gjithashtu gjatë eksperiencës sime të mëparshme jam marrë pjesë në grupet, kam marrë pjesë në grupet tjera debati, cilat kam qenë më së shumti edhe simulime që janë bërë Këshillit të Evropës apo Parlamentit Evropian. Gjithashtu kam marrë pjesë edhe në grupe të tjera, projekte të tjera që aty zhvillon Fakulteti i Drejtësisë dhe për mua është kënaqësi shumë e madhe që profesori Shpëtrina më zgjodhi që të jem pjesë e këtij debati. Faleminderit. Faleminderit Jacqueline, dhe shpresoj që dhe eksperjenca tua të mëparshme t'i ndash me kolegët për t'u bërë më familjar me njëri tjetrin, por po ashtu për ndarë eksperjencat dhe në sensin e mbështetjes për të bërë një skuadër sa më të fortë në grupin e debatit. Në ekran i radhës është Kostandino. Po, dëgjojmë? Dëgjojmë, po. Atëherë unë jam qenë Kostandino Roga, aktualisht studioj për drejtësinë në vitin e parë ciklit integruar, master i shkencave juridike. Pikë së pari duhet them se kam qenë pjesë e ridebatit kur kam qenë gjatë gjimnazit me librin etikun që ka pas organizuar. Kam qenë dhe kryetari gjimnazit ku bëja pjesë, Kesami Frashëri. Gjithashtu kam marrë pjesë edhe me organizatat ndryshme gjatë këtyre viteve, si për shembull organizatat gjermane si Konrad Adenauer, Kasi ose Friedrich Herbert. Gjithashtu edhe me IDMC-n që ka pas bashkëpunim me Konrad Adenauer, me Jonida Godolen që kemi bërë disa vizita memorien për këto aktivitetet e memorjes komuniste, kam përshtypjen komunizmin. Gjithashtu jam angazhuar edhe me disa organizata tjera si Beyond Barriers ose New Vision, ku kemi marrë pjesë edhe në për ekspedita me Erasmus dhe Maraikon.
Ke qenë një nga vullnetarët e miki? Kam përshtypjen me rutin apo? Me Raikun kemi qenë këtë vit në, dhe më thëmë vitin që kaloi në Pej, ke anë i bari. Bravo, oke. Okay. Shumë mirë, atë ke qenë me Malin, pra. Pa. Shumë mirë, bravo. Edhe këto dhe më thëmë. Gjithashtu kam marrë pjesë edhe në seancë debati që u organizua nga United Nations Association Albania për këtë Western Balkan 6 ishte tema për Dream Brain, për largimin e trurit domethënë nga vendet e Ballkanit perëndimor, ishte një temë simulim debati edhe. Kjo është përgjithsisht. Shumë mirë, shumë eksperienca interesante. Besoj se të gjitha këto eksperiencat e mëparshme do të të vinë në ndihmë për ta bërë punën tënde në debat më të lehtë, po po ashtu për të ndihmuar dhe kolegët edhe për të qenë një grup sa më i suksesshëm, se pastaj nuk duhet harrojmë faktin që përveç se konkurimet që keni brenda universitetit, keni edhe pastaj turnet ndër universitare, kështu që shpresoj që të arrim me sukses deri në ato pika. Në radhë në ekran kam Gesianën. Përshëndetje, emri im është Gesiana Xhaholli dhe unë jam student e vitit të tretë, Fakulteti Drejtësisë Programi Integruar. Është një kënaqësi që marr pjesë në këtë projekt. Mendoj se do të jetë diçka vërtet pozitive për ne, duke qenë se edhe profili jon është një profil që vërtet angazhohet në të tilla projekte, debate dhe interesi jon është të kemi një pjesëmarrje sa më të madhe në fushën sociale dhe politike. Unë është era e parë që marr pjesë në një projekt të tillë dhe jam shumë falënderuese profesoresh Petrinës që më zgjodhi. Mendoj se do jetë diçka që do jetë gjithmonë në avantazhin ton. Shpresoj që të njihemi sa më mirë me njëri tjetrin dhe mendoj se do bëjmë më të mirën ton. Ju falenderoj. Faleminderit Gesiana dhe ne të urojmë shumë suksese. Në radh kam në ekran Endi Kalemaj. Përshëndetje, dëgjojmë? Përshëndetje. Dëgjojmë. Endi, dëgjohesh. Atëherë unë jam Mendi Kalemaj, student viti par master, shkencor civil, kam mbaruar bacelorin me mesatare të lartë, kam marrë disa pjesë në disa uaj trajnimesh të organizuara nga organizatet të huaja, gjithashtu nga organizatet shqiptare, së fundmi jam qertifikuar në Tech Autumn School dhe vazhdoj përsëri disa trajnime në lidhje me mbrojtjen e drejtave të fëmijëve dhe të grave. Vazhdoj sa trajnime në lidhje me krimet organizuara dhe strukturat organizatë kriminale në Kosovë, në vendet e Ballkanit kryesisht. Vazhdoj trajnimet e tjera në lidhje me të drejtat e njerëzve, në lidhje me kontratat kolektive, në lidhje me fushat, domethënë kryesisht fushat civile. Gjithashtu kam disa punimet e mia në lidhje me gjykatat administrative, në lidhje me disa punimet të cilat i kam publikuar tek rubrika blog, në lidhje me hartën e re gjyqësore që ishte punimi i fundit. Kam punimet e mia në lidhje me tatimet të ardhurave dhe progresive ose regresiv. Kam disa lloj punime të ndryshme të cilat domethënë mund të do të ndaj edhe së shpejti domethënë tek rubrika blog. Faleminderit shumë. Besoj se edhe ne unë nga Dea këtu të lexojmë këto punime që të marrim pak më shumë informacion për pjesën juridike se nuk kemi fare të foshës. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Dea kaloj fjalën Gesiana më duket në përshëndetje Cindy. Përshëndetje. Unë jam Cindy Çaushi, jam studente vitit parë master shkencor civil në fakultetin e drejtësisë. Gjithashtu kam mbaruar bachelorin pikërisht në këtë fakultet. Si fillim falenderoj profesor Petrin e cila më dha mundësinë, sepse për mua është hera e parë që marr pjesë në një debat të tillë. Dhe uroj shumë që të kemë sa më tepër përfitime, qoftë nga debatet që do të bëjmë midis kolegëve që disa janë ose shumica prej tyre janë pjesë e Fakultetit të Drejtësisë. Kam marrë pjesë në disa projekte të ndryshme që ka bërë Fakulteti i Drejtësisë, momentalisht bashkë me Indi. Kemi qenë edhe tek pjesëmarrja në lidhje me projektin për kontratën kolektive, e cila në fakt shohim që në Shqipëri është një nga kontratat më të munguara. Kam marrë pjesë në
disa organizime me organizata të cilat janë të kuaja, një prej tyre ka qenë edhe World Vision, apo dhe Save the Children, ku fokus i tyre normalisht ka qenë fushat civile, mbrojtja të drejtave të njeriut, gjithashtu ofrimi i mundësisë të fëmijëve për arsim apo të gjitha drejtat tjera të cilat garantojnë kartat, qoftë edhe konventat ndërkombëtare. Gjithashtu ashtu sikurse unë e thash, jam domethënë studioj të master shkencor civil dhe fusha ime apo drejtimi im ka qenë kryesisht në aspektin civil në të gjitha programe apo trajnime të ndryshme në të cilat kam marrë pjesë. Përgjithsesi për mua kjo do të jetë një eksperiencë e re, ndryshe nga të gjitha të tjera dhe uroj që ta shijoj sa më tepër këtë debat. Ju faleminderit. Faleminderit Cinzi dhe ne të urojmë shumë suksese. Doja kaloja fjalën Angjit. Nuk e di nëse Angjit në dëgjon. Po, ju dëgjoj. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Angjit. Të lutem vetëm një prezantim të shkurtër, nëse na ke ndjekur deri tani të Po, duke më ndjekur. Quhem Angjit Drapi, jam student në masterin shkencor në të drejtë publike në Fakultetin e Drejtësisë. Gjithashtu jam edhe gazetare dhe pjesë e Unionit Gazetarëve të Shqipërisë. Jam autore një romani, i cili quhet Diku ku dielli nuk perëndon, dhe autore një volumi me poezi. Gjithashtu prej vitesh jam pjesë e shoqërisë civile, duke qenë pjesë e shumë shoqatave dhe fondacioneve, duke ardhur në ndihmë jetimëve, të varfërve, artistëve të rinj dhe kam ndërmarrë shumë fushata për të ardhur në ndihmë femrave të dhunuara. Jam autore shumë shkrimeve në bloge, por shumë kënaqësish që ti jem pjesë e këtij projekti dhe jam e bindur që të gjithë do mësojmë shumë dhe do ja vlen funditës. Shumë faleminderit Angji. Me sa shoh ky është grupi më aktiv në shoqërinë civile, po edhe më i angazhuar, edhe më interesant, po e them në thonjësa pa dashur që të bëj favorizime krasimisht me studentet e tjerë. Kështu që ju uroj shumë suksese dhe edhe Zyshpetrinës po ashtu një bravo shumë të madhe për gjithë larmishmërinë e studentëve që ka zgjedhur. Do kërkoja që që Marina të na ndihmonte pak me materialin në ekran. Fillimisht ne do ju prezantojmë shumë shkurtimisht mënyrën se si rolet e skuadrës e studentëve në skuadrën e debatit janë ndarë dhe si përfshihen të katërt individët dhe cili është roli gjithse cilit dhe më pas Ada Jani do ju lektësoj pak le themi me disa truqe, disa elemente kryesorë se si mund ta bëjmë një fjalë më të mirë dhe si mund të arrijmë një debat më të suksesshëm. Kështu që, si që e dini, kam përshtypje në debatin da formësohet nga dy skuadra me katër individ gjithse cili. Skuadra ka një lider i cili në rolin e skuadrës afirmative paraqet rezolutën pro. Sigurisht që ju paraprakisht do jeni të para përgatitur për temat e debatit dhe paketat kërkimore që Zyshpetrina do ju asistoj për këtë pjesë. Ju do të merrni materialet edhe do të përgatiteni paraprakisht për ato çka do të debatoni. Pra si që thash, lideri skuadrës ka për rol të bëj hapjen e debatit dhe të përqesi rezolutën për cilën lideri së bashku me grupin përfaqësues mendon që paraqet një rezolut pro, pra një alternativ pro, dhe nga ana tjetër është roli i liderit të skuadrës opozitare që ta kundërshtoj këtë rezolut duke paraqitur në këtë rol argumentet sepse ai e kundërshton këtë rezolut, pra kur them ai nuk kuptoj gjithë grupin opozitar, duke sjell në këtë formë një alternativë të re, ndoshta mund ta hedhi poshtë tërësisht të rezolutën që ka paraqitur grupi afirmativ, apo mund të sjellë një alternativë apo një
le themi një tez të ristrukturuar. Sepse jo detyrimisht tematika që paraqet skuadra afirmative do në kuptohet që ju mund të bini ju jeni totalisht kundër saj teme, por mund të sjellni një alternativë tjetër kundrejt tezës që ka sjell skuadra afirmative. Nga ana tjetër liderat sigurisht do të sjellin edhe argumentat e skuadrës, si skuadrës afirmative, si skuadrës opozitare, dhe është roli i folësit të dytë, afirmativ, të kundër përgjigjet në këtë fazë liderit opozitar, duke sqaruar më thellë alternativat, argumentat që grupi i tij beson që qëndrojnë në këtë format debati. Këto argumenta do duhet të parashiten me raste studimore, me statistika, me alternativa të tjera që mendon grupi afirmativ në këtë rast që e bën argumentin më të fortë dhe më të qëndrueshëm. Ndërsa nga ana tjetër është roli i folësit opozitar, të folësit të dytë, pra të grupit opozitar, të kundërpërgjigjet, duke sqaruar në këtë formë më në detaj argumentat e grupit të tij. Sigurisht edhe në këtë rast argumentat është e mira që të paraqiten me elemente shtesë që janë statistika, studime, raste me shembuj specifik etj. Nga ana tjetër, folësi i tretë i grupit opozitar ka për rol të ngrejë pyetje ose të bëjë komente kundërshtuese nëse e shikon të arsyeshme. Pra, ai mund të kundërpërgjigjet të folësit opozitar duke ngritur pyetje. Këto pyetje mund të jenë dhe pyetje retorike, por është ideja që në këtë fazë të debatit ne të përpiqemi që ta heqim fokusin nga teza që skuadra kundërshtare po ngrë dhe ta sjellim ta përqendrojmë fokusin tek teza që skuadra e këtij folsi po mbështet për ta bërë për t'i dhënë më shumë pikë edhe më shumë gjërime në këtë fazë debatit të kësaj skuadre. I njëjta gjë do të me folsin e tretë të skuadrës opozitare, i cili mund të përgjigjet pyetjeve nëse parafolsi kanë ngritur pyetje, mund të ngrërë gjithashtu pyetje për skuadrën afirmative. Dhe mund të sjellni pra këto alternativat që pse ju besoni se ky grup beson se kjo teza është më e suksesshme, kjo teza qëndron, kjo teza është e tretë e gjitha me radhë. Në rastin e forcës të katërt afirmativ, ai ka për rol të përgjigjet pyetjeve nëse kanë ngelur pyetje të papërgjigjura nga parafolsi. Ai duhet të kthej përgjigje pyetjeve dhe duhet bëj komentet finale përmbyllëse të argumenteve. Pra, nëse folsi i parë ka sjell 1 2 3 4 argumente të strukturuara, folsi i fundit ka për rol që t'i bëjë një rikutes të gjitha argumenteve dhe ta paraqesë edhe një herë tezën finale, duke thënë që ne besojmë se 1 2 3 4 argumente që kanë ngritur ata si grup qëndrojnë. Dhe mund të edhe për shembull të paraqesin në këtë fazë pyetjet për shembull që janë ngritur, por kolegët opozitar nuk janë përgjigjur, mund të bëjë kujtesa të tilla për t'i dhënë sa më ngjyrime fjalës së tij, po ashtu këto janë shumë të rëndësishme që edhe gjyqtarët të rikutohen që një nga kolegët e skuadrës tjetër nuk është ose grupi opozitar nuk është përgjigjur pyetjeve që kolegët kanë ngritur. Dhe kështu i shtohen pikë le të themi skuadrës afirmative. Shumë e rëndësishme që në folsin e fundit, i njëti rol është po ashtu dhe për folsin opozitar, po ka shumë rëndësi që në folsin e fundit të mos sjellë elementet e reja në debat, sepse këto i ulin pikë debatit. Çfarë në kuptojmë ne me elementet e reja? Pra nëse rol si të dy folsve të fundit, si afirmativ, si opozitar, ka për detyr të përgjigjet pyetjeve nëse janë ngelur pa përgjigjur nga para folsi, por ka për detyr që të bëj finalizimin dhe përmbylljen e debatit, pra paraqitjen një herë të tezës dhe argumenteve dhe të bëj një rikujtesë që
ne ju rështuam 1-2-3 argumenta, juve nuk na u përgjigjët për 1-2-3 pika apo 1-2-3 pyetje, nuk duhet sjellim elemente të reja në debat në momentin e fjalës së fundit. Edhe elementet e reja në debat mund të jenë shembuj të rinj, statistika të reja, argumente të reja apo pyetje të reja për skuadrën kundërshtare në momentin e fundit, sepse këto të dy elemente i ulin pik skuadrës. Kjo është pak a shumë mënyra se si do ndërtohet fjala në terma shumë të gjerë, dhe tani do të ja kaloja fjalën e Dajanit për tu përqendruar pak më në detaje se si duhet ndërtuar fjala në terma konkret me argumente edhe elemente të tjerë dhe pastaj në fund mund të rikthehemi sërish për të qartësuar pyetje apo komente që mund të keni. A Dejan është fjala për ty? Po. Shumë faleminderit Megi. Unë ne kemi përgatitur një material i cili do të shpërndahet, kështu që mos të keni merak ose mos mbani shënime sepse realisht do të shpërndahet me email pas ditës takime. Parimisht unë thjesht do të bëj një prezantim relativisht shkurtër, pra përmbajtja e debatit, si duhet zhvillohet etj. Është e përgjithshme, mendoj që për ato që kanë eksperiencë ndoshta e kanë parasysh diçka të tillë. Por nuk është asnjëherë keq që të ripërsëritet dhe ndoshta të sjellim disa pika. Gjë më kyç është ne kemi konsideruar arti fjalës, por e folura me bindje, domethënë është ndër gjërat më kyçe që është logjike parimisht. Por arsye që ne kemi shtuar këtë është në debatet të shkuara vjet rin ndonjëherë që studentët kanë tendencë të lexojnë një parë përgatitje, që nuk është asnjëherë gabim, por ka një shkëputje. Pra është shumë e vështirë, është gjithashtu më vështirë të bindesh dikë me një ndoshta një fjalim që është bërë i gjatë ose i shkurtër në varësi, se është pak më vështirë. Unë do ju sugjeroj që të paktën kur flisni me bindje të memorizoni disa pika, që do kaloj tek argumentet, do jap disa këshilla që ndoshta të përqendroheni diku, keni disa pika për etapë përqendrimi dhe pastaj të memorizoni fjalimet nëpërmjet këtyre pikave dhe të referoni, domethënë. Pra e folur me bindje është ndërgjë kyçe. Pra nëse ju keni një bindje absolute, ka pas dhe raste për shembull në debat ku një folës ose një grup ka pasur argumente pak më dobta si grupi tjetër, por ka folur me aq bindje sa isha ja ka mbushur mendjen gjyqtarëve edhe kolegëve të tyre, domethënë pavarësisht se ato mund të kenë pasur argumente më të forta, por në parim kanë pasur një ndërthurje një midis leximit ose ndoshta nuk i kanë përcjellë më aq bindje argumentet e tyre, dhe në parim skuadrë që ka pas argumente duen ka pas ka folur me më tepër bindje, pavarësisht që ndoshta argumente duen ka pas ashtu fuqishme dhe nuk ja ka hedhur totalisht poshtë kundërshtarëve, ka marrë normalisht një më tepër pik sepse i ka mbushur mendjen dhe gjyqtarëve që realisht janë kanë aq bindje dhe aq zhvillim sa që domethënë e mirë besojnë komplet tematikën që po diskutojmë, kështu që si rjedhim her pas here e folura sakt me bindje me shumë zelë si të thuash, shpesh herë është një faktor kyç në fitimin e një debati nga kundërshtarët e tua. Për sa përket pokaloj tek argumentet, nëse mbani mend diçka, janë argumentet dhe pyetjet që do ja shërojmë më vonë, janë dy gjërat kyçe që të paktën ti merrni parasysh dhe ti keni gjithmonë parasysh kur debatoni. Unë gjithmonë kam tendencë të paraqes strukturimin e pyetjeve. Kur kam qenë dhe debatues vet, më shtyr mua dhe është ndër ndryshimet më të mira që kam bërë. Domethënë, ndaj argumenteve në pika është i thjeshtë për gjithë palët. Domethënë, është i thjeshtë për pasporsit e skuadrës tuaj. Është i thjeshtë për debatuesit që të kenë më shumë angazhim, kanë më shumë ndërthurje. Është i thjeshtë për ato që janë për gjyqtarët. Është i thjeshtë për gjithë palët që të ketë më tepër ndërthurje dhe të bëjë debatin edhe më tepër interesant. Pra, mos kemi ndoshta një debat që kalon nga njëri te tjetri dhe thjesht është një analogji që janë dy anije që thjesht vazhdojnë dhe asnjëherë nuk takojnë, domethënë ecin gjithmonë paralelisht. Mendoj se strukturimi është ndër gjërat më kyçe. Dhe normalisht është këtë do sugjeroj unë që ta mbani mend ose ta memorizoni një fjalim e qëndruar rreth disa pikave dhe nën pikave. Pastaj, nëse keni një fjalim më të gjatë ose një fjalim që është më i thellë, normalisht tentoni të memorizoni, domethënë që kur të shikoni këto pika dhe nën pika,
të rikujtoheni që keni më shumë bindje. Gjithashtu, krijimi pikave dhe nën pikave ndihmon edhe ndoshta edhe për përshtatjen dhe për pak improvizim. Pra kur ju përgatisni temat ose tematikat dhe paketat kërkimore, kur për temat që janë dhënë, nëse nuk janë dhënë akoma, do jepen nga profesoresha. Ka dhe raste që ju keni përgatitur normalisht një tezë për rastin ku deri në prodhë një tezë rastin ku jeni kundër. Pra keni përgatitur disa argumente dhe kundërargumente për atë temë. Por shpesh herë jo çdo kush mendon në mënyrë identike si ju. Pra duhet të ketë disa argumente që janë totalisht ndryshe nga ç'keni menduar ju. Dhe normalisht ka nevojë, ka mundësi për për pak improvisim, ndoshta ju vjen në mendje një kundërargument ose një alternativë shumë e shkëlqyeshme që mund ta sillni në atë metodologji nëse është pikëzimi dhe e kuptoni fiks cili argument mund të kundërshtoni dhe cilin pik mund të kundërshtoni. Pra unë mendoj që pikëzimi është ndër gjërat më kyçe në debat dhe ju sugjeroj gjithë që ta ndiqni. Besoj se shumë prej jush që kanë eksperjenca e keni bërë këtë dhe ju ka vlerë. Po kaloj tek fjalimi. Pra fjalimi është kyçi i gjithë debatit parimisht. Kjo prap është relativisht logjike, normalisht argumentet duhet të kenë një rrjedhje logjike të saktë, pra të përmbahen tematikës, mos dini shumë jashtë teme, do të thënë mos tendoni të mbuloni një gamë të gjerë të tematikës, nuk është domosdoshmërisht e nevojshme. Nëse i përmbani një teme që e ka parashtruar forsi parë i skuadrës afirmative, besoj se gjithsesi do i përmbahen. Mos tentoni të devijoni shumë se pastaj bëhet debati pak më i gjerë, më i ngatruar dhe nuk është më vështirë që të ketë diferencë me disa argumenteve nëse bëhet shumë i gjerë, sepse bëhet pak lëmsh debati në parë. Përdorimi i statistikave është kyçi gjithashtu, do të thënë ju do bëni disa kërkime dhe janë më tepër mbështetëse. Pra, një ndër gjërat që sugjerojmë mos ta bëni, do të thënë statistika dhe përdorimi i statistikave nuk përbëjnë argument. Do të thënë do jenë gjithmonë pika mbështetëse për argumentin. Pra do jenë nën pikat një argumenti. Pra nëse ju keni mbështetje të një argumenti, për atë rasdhem. Po marr shembullin, ha gjithmonë ka marr shembullin e integrimit në BE për shembull. Një ndër pikat kundërshtare për shembull për integrimin në BE mund thuhet që sipas statistikave X shtet Kroacia dhe po themi Italia kanë pasur shumë problematika kur janë futur në BE, nuk ja ka vdetur, nuk kanë pas paraprirjet që kanë pas, sipas këtyre statistikave i ka rënë ekonomia 20%, i ka rënë popullsia është larguar jashtë vendeve në BE me kaq përqind etj. Domethënë këto janë mbështetje të tiku. Përdorimi i kundërargumentit është ndër gjërat më kyçe. Domethënë mos harroni që kur përdorni kundërargumente ideja nuk është thjesht hidhni poshtë argumentet e skuadrës kundërshtare. Nëse i hidhni poshtë argumentet e skuadrës kundërshtare, shkëlqyeshët. Por në parim, nëse thjesht është një anshme argumenti, pra vetëm ato kanë sjellë argumente të vlefshme, dhe ju thjesht i keni hedhur poshtë. Dhe argumentet e tuaja nuk janë ndoshta në nivelin që ato do të jenë. Parimisht, de facto, skuadra që ka sjellë argumente më të mira, pavarësisht se janë hedhur poshtë, fiton fatikisht në rast. Pra, ajo që do të sugjeroja unë është të sillni alternativa. Pra, mos bëni thjesht hedhje argumentesh. Siç ndodh shpesh nëpër televizionin shqiptar, që njëri vërtet më shumë se tjetri dhe tjetri thotë jo, argumenti jot nuk vlen etj. Dhe nuk sjell alternativa të sakta. Domethënë alternativat janë normalisht kyçi, arsye kyçi që i fitoren një skuadër kundër një skuadre tjetër shpeshherë. Pra një shembull do ishte prap integrimin në BE. Pra një skuadër është pro, thotë integrimin në BE është shkëlqyeshëm, duhet bërë tani. Nëse e sjellën në mënyrë të tillë. Nga ana e skuadrës kundërshtare do ishte ok, ndoshta integrimi në BE është i mirë, pavarësisht se nuk jam në fund që të çdohet kjo si pikë, po ndoshta për shkak të argumentit mund pranohet, por nuk është momenti i duhur tani. Domethënë ne duhet rregullojmë parimisht ekonominë tonë. Pra ne duhet ngrim për shembull ekonomia e agrumeve tonë është shumë negative. Ne agrumet më të mira i çojmë për eksport, ndërkohë që agrumet që ne marrim si shtet për import janë ndër më doptit dhe më të këqit në Europë. Pra parimisht ne duhet të rregullojmë këtë ekonominë tonë për shembull për bujqësinë etj. Para se të futemi në BE. Dhe pastaj keni ky është kundër argument që ka një alternativë. Pra ne kemi alternativat që duhet të sigurojmë pak problematikat tona para se të futemi në BE. Pra është një alternativë ku do të bëjmë disa rregullime të tjera. Kjo është një alternativë e mirë për kundërargumentin.
Jo thjesht që ne nuk besojmë që integrimi në BE është e mirë sepse kemi shumë problematika në Shqipëri për momentin. Kjo nuk është alternativë saktë, domethënë kjo është thjesht një hedhje argumenti për mësh. Pra duhet kuptoni sjelljen alternativave dhe punonin mbi to. Që është ndër gjërat më kyçe. Etika në debat është përfshirë më tepër sepse kemi vënë edhe në shkuarën të tanishmen ndërprerja. Ju lutem mos ndërprisni paraforsit tuaj. Nuk fitoni asnjë gjë për mësh. Nuk po bëjmë debat të përgjithshëm, çdo kush ka kohën e vet, respektoni kohën e tyre forcëve paraprak, nëse është respektuar, siç edhe ato forcat paraprak duhet të respektojnë kohën e atyre pas forcëve, si të kundërshtarëve si të gjithëve. Nuk fitohet asnjë gjë nëse ndërpritet. Është humbje pike për çdo kënd që bën. Tentoni të mos reagoni dhe të reagoni kur argumentet cilën ose kur një argument nuk ju ecën ose një argument nuk ju shkon, tentoni mos t'i merrni personalisht gjërat. Shpesh herë ka debatues që ju sulmojnë personalisht. Mos i përfillni në parim sepse normalisht pikë humbrësh për atë që bën atë gjë. Dhe si rjedhim, nëse ju sulmojnë personalisht, mendojni që nuk sill argumente ose nuk ju përgjigjet shumë argumenteve ose pyetjeve tuaja. Se folur asertivisht e shkurtër. Kështu që mos i merrni kur personalisht ato gjërat, mos ndjeni të sulmuar. Shpesh herë kur dikush ju sulmon personalisht që folsi X nuk di çfarë thot, argumentet i ka sjell shumë këqija, nuk pyetet, nuk kupton fare pyetjen që ka kërkuar etj etj. Domethënë këto nuk janë, këto thjesht janë pjesë debatit, normalisht ndodh në gjithë botën, ka ndodhur edhe kur kam qenë në debatues në Kanada, por në parim nuk fitohen pikë me atë gjë. Në fakt humbet, sepse është harxhimi i kohës e aty folësit që sumoj ju personalisht. Kështu që me atë kemi dashur të kuptojmë etikën debat. Domethënë tentoni të qëndroni neutral gjatë debatit, mos reagoni më shumë se duhet. Normalisht me njëri tjetrin mund të ndërmerrni, në mos gabojmë, ne po mendojmë që një pjesë e debatit do bëhet fizikisht, normalisht në varësi të pandemisë, siç në varësi të rasteve besoj, por shpresën e kemi që të bëhet diku fizike. Ku normalisht mund të ndërmerrni me njëri tjetrin me z, me ton më të ulët që mos të bëni problematik për skuadrën kundërshtare. Dhe tek pika ime e fundit, përdorimi i pyetjeve që është gjithashtu shumë kyçe. Dhe jo sugjeroj gjithve që përdorni pyetjet në debat. Një nga pyetjet e para është përdorimi i pyetjeve si mjet shpërqendrues. Pra nëse ju jeni të aftë që të bëni skuadrës kundërshtare një pyetje që ndoshta është larg argumentit, pra për marr shembullin e integrimit në BE. Nëse si skuadrë kundërshtare i thoni për shembull politikanët shqiptar nuk do arrin kur integrimin në BE me këtë stat që kemi sepse kanë vetëm interesin e vet parimor. Kjo është parimisht larg debatit, pra është një pikë që ndoshta nuk ka shumë lidhje me debatin. Domethënë debati është integrimi ose jo. Dhe nëse ju e arrini të bëni një pyetje dhe e shtyni kundërshtarin ose pas forcën tuaj që të përqendrohet tek ajo pyetje ndoshta që nuk ka lidhje, është vlerë shtuar sepse ja keni hequr mundësinë kundërshtarit të përgjigjet pyetjeve tuaja. Të sjellë kundër argumente, dhe të merret me një pyetje që ndoshta nuk ka shumë lidhje me debatin, domethënë keni arritur të shpërqendroni. Dhe nëse folsi pas jush, ju thot për shembull që ajo pyetje nuk ka lidhje me debatin, nuk ka problem, pyetja qëndron dhe e keni bërë, është relativisht e shkurtër. Dhe kjo gjithashtu ju mëson, domethënë ju si debatues që të paraprisni pyetje të tilla. Domethënë nëse ju e përdorni, keni parasysh që mund të përdoret edhe kundër jush dhe e kuptoni ku përdoret. Mund të përdorni një tjetër argument. Pyetja nuk ka lidhje me argumentin, me debatin në argumentet e tij ose me tematikën e debatit, dhe unë nuk do i përgjigjem sepse nuk është jashtë lidhjet. Dhe jeni shumë në rregull. Pyetjet retorike që gjithashtu përforcojnë debatin, pra shembulli i BE-s, pra nuk mendoni që edhe Shqipëria po të futet në BE do kishte problematika për shembull si Kroacia ose një shtet tjetër apo jo. Do nuk mendoni se domethënë është një formë pyetje dhe të njëjtin kohë në pyetje keni sjellur argumentin tuaj në parim. Kjo është logjika e pyetjes retorike. Dhe pyetja fundit është pyetje sugjeruese. Domethënë kjo është pak a shumë e përafërt me pyetjen e shpërqendrimit, por kjo e drejton kundërshtarin drejt një argumenti shumë të fuqishëm që ju mendoni se do qëndrojë gjatë gjithë debatit dhe ndoshta të fokusohet tek hedhja e argumentit që ju mendoni që nuk do të hidhet premisht. Ose ta drejtoni kundrejt një argumenti që nuk keni shumë besim, dhe ndoshta është hedhur poshtë,
ose mendoni se mund ta lejoni që të posh një argument që ndoshta nuk ka shumë vlerë për ju, dhe shpërqendroni tek ai argument që tashmë ose mund të jetë hedhur ose është në proces hedhje dhe nuk është shumë kyçe për argumentet tuaja. Nëse për shembull keni argument të katërt që e keni sjell tek fulsi i dytë ose i tretë, dhe nuk e dini që ndoshta nuk ka shumë vlerë në debat në parim, është thjesht një argument shtesë që keni shtuar, mund ta përqendroni ose ta shpërqendroni ta sugjeroni kundërshtarin tuaj tek ndoshta ai argument dhe nëse e bën atë gjë, prapë se prapë argumentet tuaja qendrore ose kyçe do qëndrojnë në fund të debatit. Pra kjo ishte një si prezantim i përgjithshëm i metodologjisë të debatit, thjesht një parimor. Shpresoj që të ketë ndihmuar sa do pak. Kjo gjithashtu, siç thash më parë, do ju shpërndahet që ta keni gjithmonë për referencë, por është gjithë diçka e përgjithshme. Besoj se shumë prej jush keni pasur eksperiencë në debatin, kështu që ndoshta kjo është një ripërsëritje për ju, por shpresoj që ti të ketë ndihmuar sa do pak. Fjalën për lë në vazhdimsi Megit, nëse keni ndonjë pyetje ose ndonjë tjetër. Faleminderit shumë Adrian. Unë do ftoja studentët në fakt nëse kam bashkërci pyetje dhe komente në këtë pikë që të mund t'i adresojmë së bashku. Si do qoftë, këto materialet që ne prezentuam do ju ndahen nga skuadra e saj David. Dhe si do qoftë, ne gjatë gjithë kohës e curisë të debatit do ju gjendemi pranë nëse keni nevojë për asistencën tonë. Një sugjerim që ne do kishim e kemi tentuar dhe vjet me studentet e grupeve të edicionit kaluar dhe ka qenë shumë eficiente është krijim mock-up debates, pra ju brenda grupit debatoni me njëri tjetrin. Kjo ju ndihmon shumë që të shihni pak le të themi efektet pozitive kur ju debatoni, po ashtu ato negative, dhe kështu mund të përmirësoni brenda grupit dhe pastaj kjo kalon edhe në fazën ndër universitare. Kështu që më thoni nëse keni pyetje. Për të bashkëngjitur Megit dhe diçka dhe për të shtuar, do i sugjeroj edhe që si debatues të bëni dhe rolin e gjyqtarëve. Mendoj se është një gjë kyçe, domethënë duke parë njëri tjetrin të debatoni midis njëri tjetrit si gjyqtar, mund të kuptoni për shkakun keni problematika midis njëri tjetrit dhe të ndoshta të përmirësoni ose të rregulloni ato pika. Gjithashtu ne kemi edhe videot e kaluara në YouTube të saj David, nëse doni të referoni domethënë debatet e kaluara të edicionit të kaluar nga fillimi deri te fundit që ka shpërndar mos gabuar Marina tek chatit. Kështu që nëse doni edhe atyre mund të referoni absolutisht dhe të shikoni se si ka rrjedhur një debat për shembull nga fillimi deri në finale të debatit të zhvilluar nga SED. Po, doja të pyesja në lidhje edhe me ato çfarë tha tani në fund, pra duke hyr pak në rolin e gjyqtarit, për argumentet të cilat grupi tjetër sjell apo pyetjet që bën, dhe ne na duken pak jashtë teme. E mira është që të mos e trajtojmë fare, për nëse jemi në grupin opozitar, për shembull, dhe vjen një pyetje apo një argument, duke e vënë në dieni, domethënë që kjo pyetje nuk e përshtatet kësaj teme dhe të vazhdojmë, apo duhet të japim një argument më shumë apo të trajtojmë diçka. Nëse nuk e kam kuptuar saktë atë që ju thatë. Unë të sugjeroja që të adresoni në formën më të drejtë që ju mendoni që shëndron në formatin e debatit. Pra nëse ju debatoni për integrimin europian, dhe ajo pyetje që ju vjen është transporti i mangrave brenda vetit, ju duhet të adresoni që kjo temë nuk shëndron në mbi tematikën e debatit. Kjo është sugjerime që ne kemi. Pra thjesht në një farë mënyrë adresojmë po, mund ta eliminojmë këtë dhe të vazhdojmë me diçka tjetër. Okej. Okay. Në rregull, shumë faleminderit. Ose për shembull ju i debatoni integrimin evropian dhe ju bën një pyetje për inteligjencën artificiale, për shembull, ju sigurisht do e adresoni që nuk i takon kjo tematik debatit, sepse dhe kjo ju ndihmon që të fitoni pikë para gjyqtarëve. Mos e drejtoni çfarë do të pyetje që nuk është relevante për debatin, sepse ato mund të jenë pyetje tendencioze në sensin pozitiv të debatit, pra që ju të përpiqen të tërheqin vëmendjen nga një tematikë dhe të çojnë diku tjetër, por ju në këtë rast duhet të bëni këtë që
të qëndroni tematikës e debatit dhe të kujtoni ata që jemi duke debatuar për këtë tematikë, kështu që i qëndrojmë formatit të temës. Nëse tema është gjithmonë jashtë kuadrit të debatit. Gjithashtu për të shtuar, do të thënë arsye që i paraqit ato pyetje konkretisht ishte që të kuptoni kur dhe përdoren kundër jush dhe kur ju mund të përdoni. Pra, ndoshta me dikë shpesh herë e kuptoni që pyetja nuk ka lidhje me argumentin dhe thjesht e konceptoni, do të thënë merrni një shumë pak kohë që të thoni pyetja realisht nuk ka lidhje me debatin dhe po vazhdojmë me fjalimin tim etj etj. Thjesht një referencë e thjesht dhe nëse mund ta përdorni me sukses prap të fituar jeni pra. Është okay. Arsye që e paraqita është të kuptohet nga dy anët, domethënë dhe përdorimi dhe kur përdoret kundër jush. Po, pra se edhe kjo pjesa tjetër ku ne mund ta shpjegojmë arsyen pse duke marr pak kohë do të ishte e vlefshme. Shumë faleminderit. Nëse s'ka komente të tjera, do jemi ne që ju falenderojmë që gjetët kohët në bashkoheshit edhe që keni interes për kundrejt të programi, ju urojmë shumë suksese të gjithve edhe do shihemi sërish në aktivitet e radhës dhe do jemi gjithnjë të gatshëm nëse keni nevojë për asistencën tonë gjatë gjithë thurisë së debatit, kështu që mund të na shkruani një email dhe sigurisht që do gjem kohën që t'ju asistojmë, qoftë edhe fizikisht mund të vim një moment në universitet për të ndjekur një debat si mock-up apo diçka e tillë. Zysha? Po, mund të them dhe unë diçka të fundit. T'ju falenderoj. Ju falenderoj si ty Megi dhe Adajanin për gjithë këto këshilla shumë të vlefshme në fakt gjatë debatit. Vërtet janë shumë të përgjithshme, po ndonjëherë aty tek ato të përgjithshme kemi problematikën më të madhe, sepse edhe përqendrimi ndoshta ndonjëherë është më i vogël tek ato gjërat e përgjithshme. Ju falenderoj për gjithë këto elementët. Unë besoj që nëse ne do kemi nevojë, do t'ju ftojmë dhe me shumë kënaqësi do t'ju mirëpresim në fakultet. Mendoj që ishin këshilla shumë të vlefshme dhe studentët besoj që do t'i kem parasysh gjatë zhvillimit të debatit. Faleminderit shumë Zysha. Faleminderit që edhe na bashkuat në një ditë fundjavë. Që ju uroj të gjithë një fundjavë të këndshme. Edhe shihemi në aktivitetet e radhës. Suksese. Mirupafshim. Shumë faleminderit që morët pjesë. Mirupafshim. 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 Mirupafshim.